Tashi, gjomën tash. Si dalin gjomet për ty? Për ty. Kështu. Ua, ky atë myt, ma ky do të na përgjigjet e finales, ma. Si duket për ty, a e kapi? Ti do më na blej trut, ma tanë, s'blen trut pa lek, o tanë. Sa lek do? 900 euro, më the pra, ma ul 800 tani. Jo, jo, ty t'jap më shumë. Bëj shaka, qa do? Ti të kam zemër, Po mirë, po mos e të ikën. Ta kam heq edhe i plum, mos vej keq tanë. Tanë pllumit tash. Po si A di se baba jem e ka plum emrin? Qa thu? Për zotin po. Kujdes me emrin plum. Po. Tanë plum, ti iku edhe një sot. Tallesh. Po, po. Ta ka marrë bjondi. Ta ka marrë... Sa du me e lanë pa gjumë. Se ngele, do të thënë, deri dje, shi çka gabimi ke bë. Deri dje, U do të me na fut me dy. Dëgjo, dëgjo. Po le se boni gabim aty pa e iku. Se Deri ti dje, kishe më qef me këtë sa përkene? Ti? Po ç'ku ti ishe ti se ça do nolte ma vlla, ne dy unë dhash mesazhin për finale. këtu më këtu. Ju dy? Si ju Vlla, dy, unë unë sapo them këtu dola i dy më. fort, sapo erdhëm Po nga dy. publiku. Para te e Brikerës nuk bot fjalë. Jeni më të fortë se këto dy, ju dy Ky ka jeni më menu të fortë se kisha ju dy. keq mër fratello. Jo, jo, e di çka ka bë ky këtë. Ky menon këtë tani. Ti bëj dy bashkë to që kur ti heq ky, na heqin neve, na heqin të dy për jetë. Ah, po si heshin ato, këto ishin finalet garantum. Hajde, hajde.